Ndërkohë, do doja të ndaleshim tek vaksina kundër apo përmbrojtje të alergjive, në këtë rast edhe alergjisë së polenit. Sa rekomandohet edhe çush është përgatitja, kur duhet më marr vaksinën që më mbrojt për sezonin e ardhshëm për shemb? Po. Vaksinat apo imunoterapia ne i themi, është njëra ndër katër komponentet që ne trajtojmë pacientin. Komponentet e para kanë të bëjnë me evidentimin e pas e alergjenit. Komponente e dytë është evitojmë alergjenin sa të mundemi. Me qenë se është pa mundur 100% të largohemi nga alergjen, por se të bëjmë të pa mundurin bashkë me familjarët që të mbyllen dritaret, të thohen robat brenda ambienteve të shtëpisë, të bëjnë një dush por sa të kthehet, gjitha mosat mbrojtëse që duhet të merren bashkërisht me familjen. Në komponentën e tretë është trajtimi me medikamente, ndërsa komponenta 4 është kjo që përmendni ju, janë vaksinat. E kemi një kategorizim për të përcaktuar pacientët cilët duhet i nënshtrohen. Është një ashpërsim i simptomeve nga viti në vit. Dhe këtë kemi pas vitit të tretë, kur ne jemi përballë pacientit me simptome më të agravuara se viteve të kaluara. Është një moshë mbi 5 vjeqe. Dhe po ashtu duhet të bëjmë të ditur që gjatë tërë kohës së trajtimit me vaksinë, ne duhet ta mbajmë nën kontroll pacientin. Si nuk duhet që po japim vaksinën dhe ta nashkalojmë kur të vjen pacienti dhe duhet ta mbajmë shumë nën kontroll, të shohim reagimet dhe por ne e dim që zero efekt anësore ka vaksina. Ne presim pritshmëritë tona janë të bëjë më mirë dhe të stopojmë, domethënë aty ku e kemi gjetë sëmundjen. Kjo është porse efektet janë shumë të mira. Statistikat tona flasin që imunoterapia është mjaft e efektshme dhe po zbatohet në tërë botën. Ka një përdorim për shumë vite më parë në tërë botën. Dhe po ashtu edhe në Kosovë gjen përdorim shumë të gjerë. Po, kur aplikohet kjo? Në cilën pjesë të vitit? Kjo aplikohet, domethënë në dy periudha brenda vitit, për 3 vite deri në 5 vite me radhë. 3 deri në 5 vite me radhë, në të njëjtin muaj çdo herë. Po. Preferohet të mirret para fillimit të polenit këtë rast për shkak të duhet të fillohet në fazën kur pacienti është i qetë. Dhe jo aktiv me simptomat e veta. Për shembull dietor që të përgatitet për mars, para se të fillojë polenizimi dhe para se të fillojë domethënë fillimi i simptomeve, nëse ne kemi pritshmëri që kur fillon shkurt mars, të fillojë atëherë të mbahet në kontroll gjatë tërë sezonës kur ai është aktiv me simptomat e tij, deri pastaj në vjesht me periudhën e dytë të vaksinimit. Është një dozë mbajtëse. Njëherë fillon me një dozë rritëse, pastaj fillon vazhdon me dozën mbajtëse deri në mbarim të asaj terapies. Po. Ndërkohë 3 deri në 5 vite tha konsiderohet dhe pritshmëritë janë që me u largu komplet simptomat e polenit apo me pas një përjetim më të lehtë. Në vitet e para pas vaksinimit ne presim që ato të mos shfaqen fare. Të mos shfaqen asnjë simptom. Domethënë më të kollajt i kemi kur evidentojmë një vetëm një alergjen, po e cek edhe një herë, se sa 2 ose 3, sepse kemi një kryzim të efektit të tyre dhe nuk është e kollajt, më thonë, të menagjohet dhe të përpunohet, sepse vaksina përpunohet dhe përgatitet individuale, dhe më thonë, se cili pacient e ka vaksinën e vetë, jo të përdoret për, më thonë, ajo është ordinuar vetëm në emër të pacientit. Kështu që pas 3 viteve, duhet ta vlerësojmë situatën, si është pacienti, të vazhdojmë ose jo me 2 vite shtesë. Ndërkohë rekomandohet edhe tek fëmijët? Po. Prej cilës mosh? Prej 5 vite e sipër. E tutje. Po. Edhe tek të moshuarit. Edhe të moshuarit po ashtu. Konsiderojmë që sistemi imunitar i tyre nuk është akoma i gatshëm për të na dhënë një përgjigje më të saktë edhe ndaj alergjenit, edhe ndaj vaksinës. Do të thonë presim të zhvillohet mjaftueshëm imuniteti i një fëmije deri në moshën 5 vjeç. Pastaj në moshën 5 vjeç, nëse ne konsiderojmë që kemi përcjellur me ashpërsim të simptomeve, pastaj duhet të rangohet dhe kategorizohet për vaksinim. Ndërsa për gra shtatë zona, guxojnë ta marrin vaksinën apo jo? Jo, në ato fazë, ne mund ta tolerojmë të duke mbajtur në kontroll pacientin. Ndërsa presim desa të mbaroj shtatzania dhe lehonia.